Sistemi arsimor është në emergjencë, kështu u shpreh nga Shkodra drejtuesi i departamentit të arsimit në PD Luciano Boçi në takimin e zhvilluar në Hotel Koloseu për nismën kombëtare të dëgjesës me temë ideologjia dhe aksioni politik, vizionet politike përballë pritshmërive të qytetarëve. Sot realisht pagat mesatare të mësuesve dhe të pedagogëve janë në masën 30% të mesatarës së vendeve më të reja të BE-s. Kualifikimi i mësuesve, dini shumë mirë, i është lënë agjensive private fiktive, cilët marrin ca para dhe japin ca kredite. Sot psikologët e shkollave ose punonjës social nuk ka fare. Psikologët mbulojnë një trend fëmijësh gati në 3000 nxënës një psikolog, ende sistemi ynë arsimor është në emergjencë për këto investime. Akademiku dhe doktori i shkencave Kolet Stopalli trajtoi po ashtu shumë probleme të arsimit në Shqipëri. Ekonomia jonë e sotme, e cila lën shumë për të dëshëruar, ushtron një farë presioni edhe në zhvillimin e arsimit. Arsimi ka nevojë në radhë të parë për një infrastrukturë që mjerisht nuk e kanë shkollat tona ashtu siç duhet. Ka nevojë për kuadrët të specializuara. Të gjitha këto janë probleme që parashtrojnë nevojën e një reforme të thellë, si thush, largimin e shumë nxënësve nga shkolla për arsye ekonomike. Boçi shfaqi edhe disa prej objektivave që PD ka për të shpëtuar sistemin arsimor. Objektiv tjetër është orientimi i sistemit arsimor drejt nevojave të shoqërisë dhe ekonomisë së dijes. Arsimin e lartë duhet bëhet një ndërhyrje. Agjencia që merret pikërisht me vlerësimin dhe akreditimin duhet të dalë si një agjenci më vete, të jetë tërsisht e pavarur, e paanshme, madje në propozimin ton, ajo nuk duhet të jetë kusesi në varësi të ministrisë, siç është sot. Ky takim kombëtar për arsimin është iniciuar nga Qendra për Qeverisjen e Mirë, Fondacioni për Liri dhe Demokraci dhe Fondacioni Gjerman Konrad Adenauer.